Fatkeqësisht kemi humbjen e një punojse, një vjedhë njeriu dhe ne duam të shprehim keqardhje mbi gjitha familjarëve për këtë aksident që ka ndodhur dhe për jetën e humbur. Ndërkohë janë 5 të tjerë të plagosur dhe nga informacionet që kemi, një pjesë e tyre po trajtohen në Tiranë, një pjesë në Spitalin e Fierit. Gjendja e tyre përgjithsisht është e mirë me përjashtim të një rasti i cili ka disa djegje më të rënda. Dhe nga informacionet paraprake është duke u trajtuar nga mjekët dhe ne shpresojmë, i lutemi Zotit që edhe ai të rikuperohet sa më shpejt së bashku me shokët e tjerë.